Zogjoni, ju jini me profesion aktor, por si duket politika, jo vetëm ju, por çdo kënd Kosovë pa dallim profesioni, po e ngacmon që të përfshihet me komente, analiza, vlerësime të ndryshme. Si e vlerësoni situatën e fundit në veri të shtetit? Fitoi Kosova? Ridan, faleminderit edhe për ftesën. Ideja është ngjarje do të përcjellen në mënyrë kronologjike, edhe narracioni duhet të ndërtohet mbi bazën e asaj që mos harrohet e kaluara jonë. Në fakt, du të anis këtë refem për këtë fund vet pak ma gjerë nga dhomat e specializuara ose nga qendra e paraburgimit në Hagë, duke u lëshu të poshtë edhe të arë deri te tabelat dhe barikadat. Në një hapi parë që nuk është ndërmarë nga institucionet gjithse, përjashtu kriminalistin Albin Kurti, nuk është thënë asë dhe një lafë që nga dita që është dënu komandant Cali në Hagë 26 vite, dhe më dhe në shkollën e parë. Nuk është shua asë një shumë, dhe ky shtet zanafilën, nëse qëndresën, nëse eksistencën e këti shtetit, që sot ne e gëzojmë, është falë aty në burave dhe shumë grave dhe shumë njerëzve që kanë dhonë kontribut për këtë vend. Për diri sa ne i harojmë ata, vërtet nuk kemi ditë ka jemë të shku, dhe tash kjo po na u hakmerët. Tani duke lëshu të po është të orë dhe të problemet që kjo qeveri edhe kjo presidencë ose presidentja kanë thonë shumë edhe si shtuat në jargonin popullor e kanë kapë otë kosi në gjënë. E kur kapët otë kosi në gjënë, ka funi vjen të ngushtu. Është edhe një thënje. Ta kuajt pa tipizu me emër që janë për shalë, që njerës të grahen kështu i hypin, në lavër së një shtimë, dhe Ridvan. Në lavër nuk është që jënë të e bo lavrin mirë, kanë premtu shumë, kanë dhonë shumë fjallë, kanë njësë për gjana për momentin që jënë për mendimin tim bizarë, sepse situata aktuale nuk është të qetë në mbarë Evropën në lere më të na, menaj që të ne duhet të ruat vetëm paqja momentalisht, deri sa të regulohet statusi. Atë ka shqetësuar, Zogjoni, të kanë shqetësuar zhvillimet në veri, kryeministri nga kompiti politiku tha që ka një qasje konsistente. Këshilltarët e ti në Tiranë që ka Hysam Edin Fera, Enver Hoxha, thanë se opozita po vëmotit, ndërsa opozita në Kosovë po e kritikon të qasjen e ti, si që ka thënë të paguzimshme, të pavendosur e të pazot, për të veprua në veri dhe pa koordinim me alatën nërkëmtar. Hysam Edini, Dejona, Zajmi, e të tjeret, unë e vishë kësha pa shef, mja bo ka një pytje, që farë moshe e në kanë kër ka qenë lufta fundin në Kosovë? Gjë që unë e përbesoj që ata kanë pasë moshen ideale të i bashkohen radhët e ushtë i slingarët të Kosovës, gjë që se kanë ba. Nga bregu është letë me full edhe me kritiku. Unë e vërtet, ata njerëz mu më shqetsojnë, sepse asë nuk e njojnë përbërjen, asë nuk e njojnë strukturën, asë nuk e njojnë materjen, por jënë të rështum dhe përmijin hatër ose nuk e dija dhe kjo që ka ju shërben, po me ulshu deri në këtë mas, për mu është vërtet shumë e çuditshme. Opozita po vëmendit i pamë. Opozita po vëmendit. Po në qovë se folëm për lomotitje në 4 orë kanë bo këta që janë pushtet, po që sot pjak mere. Duke unijës me se cilën gjohë që kanë fanë, ka dale kundrë ta. Edhe që është të sinqeta, nga gjarët në veri, gjithë shka që e thotë kryeministri, gjithë shka që e thotë presidentja, i rekomandoj edhe njerëzve dhe shikuzve dhe legjuzve, vesh duhet të amaren të kundër të në asaj që tue. Sot me bot irje për linqim dhe një prokurori, ose me bot irje për linqim dhe një gjyqtari. E kupten Ridvan që tuur ma masa mundet më të fshi, sepse
ai ka kërku emer e mbi emer, e aty mundet me shfrytzu edhe dikush që ka një hatër mbetje me prokurorin ose me gjyqtarin. Dhe kjo për mu është e padëgjume që nga pas lukta në Kosovë. Si do që tjetë, menoj që se cila punë e qeverisë, ose se cila qeveri që vjen, duhet të koordinohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me Bashkimin Evropian, që ne të hecim për para. Asnjëherë Kosova nuk ka fitu duke e lujt fortin. Ne kemi fitu vetëm duke e lujt viktimin. Jo duke e lujt, po kemi qenë edhe viktim. Por, në fakt, në momentin që e ndru rolet, përshuajmë që Serbia po del fitimtare. Kjo është si pasojmë mos koordinimit në mes të Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimit Evropian. Që të mos ju mbajmë edhe me gjatë zotit Zogjani dhe 2-3 pyqet fundit. Nga kampi i mazhorancës, deputetet këtu, e cilësuan qasën e qeverisë si veprim të parë të tyre për të shtrirë sovranitetin në veri, për të shtrirë kontrolin në veri, i aqëlluan, apo po bënin politik për të kamufluar një situat kaotik atje me barikada kështu me radhë? One, si pike parit banën nuk pajtona me këtë opozit bërje për shumë arsye, sepse këta po mënohen me fitu një grosht vota duke e leju qeverin me gabu. Po do gabime jënë të pati kalushme, të banë, e kje parasysh. Se fatura e këtyne gabime, kum ju faturu qytetarëve të Kosovës, nuk lehet dhe nuk rihet duke i fërku durt që mos po bën gabimet mjaftueshme edhe ky për humb elektoratin. Unë si opozit bërje vërtet nuk kam pa deri sot. Je të shpruar në opozitën? Po, absolutisht. Ne kemi dy opozitor që e luajnë në heshtje dhe gëzohen në qofse veç ky bën gabime që ata ti materializojnë në votë. Dhe kjo vërtet kjo opozit lën shumë për të dëshiruar. A qëndron argumenti, Zogjani, se për herë të parë me qeverin Kurti u vendos rendi dhe ligjin e veri, apo jo? Në fakt është e kundërta, për herë të parë me qeverin Kurti filloi një aksion, u ndërmorën disa veprime, po ato veprime u lanë në gjysmë, sepse kanë janë futur në veri duke mos e menduar mirë situatën, sepse në veri strukturat kriminale janë mirë të organizuar dhe menaxhohen nga Beogradi dhe gjithçka për ta vendosen në Beograd. Dhe këtë po besoj që zoti Kurti dhe zonja Osmani duhet ta kuptojnë një herë e mirë. Sepse takati i tyre është i vobek. Këta nuk do të marrin model Hashim Thaçin e Ramushin, sepse ata kanë dëshmuar edhe në luft, edhe pas luftës. Ata i nisin për veri mjetët e rënda dhe ato par kamioneta ja u kanë zerë poshtë rrugës. Ne kemi dëshmine për kohë që Edina Gjurdishin si e kanë sjellë në Prishtinë. Për 15 ditë nuk kanë mujt atë pandiqa, si e patë emrin që përse zgaboj, nuk kanë mujt me sjellë në Kosovë, kanë lanë me një kontenjer, edhe më fund delë dhe lypë fajtor. Jo, zotri, fajtor e një jo, sepse ato është dasht të sillet në Prishtinë, sepse është regull. Në qofse ti do me vendos regull, edhe në qofse ti do me vendos regull, edhe rendë, kjo është mënyra vetme, nuk ka mënyrë tjetër. Po, a nuk e patë zotin Sveshka në veri, ministrin e brendshëm, në llogarinë e tij në Facebook, poston të shpesh foto nga atje. Në lezimin tuaj, si e shini këtë? Në fakt, për këtë e pak në humor, gjithë më abet që mos të bojnë a krejtë korm, dhe kur diskutojnë militantët në zvete, apo nisëm në veri, dhe apo nisëm e iPhone-a me tastatura. Ta e nësu për iPhone-it e prej laptopave të ndryshme me shoa, me fy, po gjendja në teren është diska tjetër. Me bo fotografi në Mitrovicin e jugut është kej diska tjetër. E me shku në veri i përcjellur me qindra trupa, edhe kjo është do tjetër.
po me qelë rrugë nuk kanë mujtë me qelë rrugë. Qelja rrugëve në veri u bo vetëm e vetëm kur është bo marveshja në mes të strukturave në Beograd dhe me gjasë dikush nga Prishtina, se ne nuk kemi informacionet sakta alo për këtë punë. Marveshje pati për heqin e barikadëve? Po, në fakt, marveshje pat. Pa në shkruar kështu të... Po, marveshje pat, po une halo nuk umri me kuptu marveshjen eksakt çka dhe si është bo marveshje. Dogjoni, veriu iku apo do të bëjte në Kosovë? Ston zhvillimet e fundit. Si pas me për ikin e veriut kanë kontribuar të gjitha qeverit që nga pas lufta, po finalen do t'ja jep zoti Kurti. Pse e ka që bindur? Po, katune që do këtë Ridvan Kalauz nuk dëndë. On, neve me veprimet e fundit e kuptum që atje për veriut në vendos Beogradi. Në asë një mënyrë, në asë moment Prishtina. Presidentes Osmani, ja besoni dialogun final të kryeministit Kurti që të vendosë në emër tuaj në emër të Kosovës? Të gjitha lëndët që i ka përfaqësu presidenti Osmani, edhe pa ditë civilin që ose në e ka morë pjesë, i ka humbë. Kështu që për një proces ka që të madhë, e dini edhe rastin me ishë presidentin Sejdiu, kur është dërgu në gjuhatën kushtetuse dhe që nuk ka nëjë betej të fitume përveç beteja politike që e ka shfrytzu në mënyrë tinzare finalen e mundësive politike dhe ka orë të ku është. Për ndryshë e jam shumë skeptik. Këta që janë tani në pushtet, kjo statur, kjo infrastruktur e njerëzve, zonja Osmani, zoti Kurti, dhe kjo është pyetja fundit, argumentin qënësore kanë që ne jemi të pa korruptuar, të pa shantazhuar, e besa edhe me të dishëm e më vizionar se sa liderat që ishin në qeverit të paraprake. Që po fletë sot pas dy vitesh në qeverit se situata në teren? Për pjesën e korupcionit, e kam një përshkrim shumë shkurt. Në momentin që ti, ose onë, ose se cilin njeri që është i pa korruptuar, në gjithë shka që blenë, me parët e bugjetit familjare din 100% që ka ble. Ne kemi ministrën e qeverinë Kurti që blejnë banesa e nuk e din metrin katror sa kanë ble. Dhe kjo ma qartë e ma mirë që shpjegon nuk ka. Në qopë se këta nuk jenë të involvum në atë që te vërdit këshin me ditë gjithë qka e rëthën ekonominë e pyrre familjare. Por kur ki shumë edhe ka një erë dhe edhe mos me ditë nuk ka problem. Aja këshedon që e të ndorë Albin Kurtit me vendos edhe Vjosa Osmani që shka për Kosovën dhe qka ka ju këshë kërku o dhecët shtetit për vitin 2023? Në fakt 51% i kanë mbështetur dhe i kanë votu dhe besueshmërinë e kanë si asë njerë me parë. Menoj që këta do t'jenë ma transparent me qytetarët e Kosovës, të ndajnë ato që ata vërteti din qka janë për të ndajnë me publikun, dhe mendoj që duhet të fillohet të punohet në zhvillimin ekonomik të këti vendit, sepse migrimi është jashtëzakonisht i madh nga këtë vend. Vërtet, në qovë se kjo vend shpopullohet, do t'jetë i pajetushëm. Faleminderit, Zogjoni. Ishte gënatësi.